Mire, me e menaxhu më lojnë, edham golin në momentin e duhur, patëm disa raste nuk i shfridzum, me një ndërprerje e murëm atë golin që zduhet të ndoshte edhe të ndodhja, se kuletarin e na i cili është dominant në këtësim, me lam tjetë vetë, ashtu që pjesën e ditë me ndoj se përveç golit që edham, patëm edhe disa raste 100% që nuk i realizum, por me gjithat për ne është më rëndësi këto tre pikë. Me çdo fitore Shkëndija është më afër kampionit. Tre pikë këtu dhe barazimi i dy pretendentëve çon në 12 distancën, 9 ndeshje deri në fund, duket një përparësi e mirë. Po, është përparësi shumë e mirë, është edhe nuk duhet ta lejojmë këtë përparësi ta humbim. Mendoni që skuadra e menaxhoi mirë mungesën e kapitenit Alimi dhe portierit Zahov? Dim që Porta gjithmonë mbetet një pozitë shumë e ndjeshme në skuadrë. Se boj ku një vend të Armendit, edhe mendoj se u përgjit shumë mirë. E boni një lujtë mirë, me të cilin të gjithë ne jemi të kënaqur si shtabi teknikë. Ashtu që Bojku e lujti ndeshjen në ashtu si që pritëshim. Porta edhe pëse nuk patë ndonjë rast të japën ndonjë vlerësim që ato punë që i ka portieri, si që është Bekimi i boni mirë, mendoj, edhe për atë njësoj është një mendim pozitiv që edha provimin në këtë ndeshje. Rezultati 2-1 duket i ngusht, por në fakt pjesën e dytë Shkëndija nuk pati as pak presion për të humbur këtë përsi, për përkundrazi u humën shumë raste që duhet të kishte ardhur ai goli i tretë. Po, jo vetëm në këtë ndeshje, po edhe në ndeshje të tjera mundohen po marë parasysh se imi në avantaj, do me thonë koncentrohen atë luim ndeshin 90 minuta, pa marë parasish se si është rezultati, pa marë parasish e kemi rezultatin pozitiv apo negativ, duhet të mbahem të apim, duhet të sulmujem edhe të apëm sa më shumë gole. Me gjithë se kjo pjese dit të vërtetoj, atë se nuk edhe në bazë në golit që e bom dinjo nuk umbrojtëm, por mundoshim të apim golin e tretë edhe të kryim ndeshin. Shkon në 5 seria e fitoreve të Shkëndijës, duke që përfundimisht pauza u shfrytëzua shumë mirë, pra pauza e ndeshjeve ndërkombëtare, dhe ekipi në fakt mori atë e curin që dëshironi dhe kërkoni ju. Po, pauza boni shumë mirë mbas lojave që i patë reprezentacioni, ashtu që kemi pas mundësi edhe të bëjmë disa rotime me disa lojtarë që ndiheshin pakës më të lodhët, ose pa që i shifshim që janë më të lodhët, ose që nuk janë në formën e duhur të pushojmë. Ashtu që nëse i rrumbullaksojmë një analizë këto 5 ndeshjet, mendoj se ja rritëm asaj që dëshiruam.